Nature. Doğru combo açtı. Yeah, man, for haraya çet Marti. Watch out. Ma be! Ma me atë bizona mota. Yani onun fini bunun goya vallahi. Kukushaj kum boq atë me troç bej kum zon. Po kthejmë tek magazina për me. Ndesh aty në kry ndesh magazin ma lart, çysh? Ku dush? Po është ve? O, që dhe te magazina është? Unë e rajnë to, okej, ku, ku? Me qëllë pëllë qëtëri se s'kom... Gjak. Mësë këtë, jo, mësë këtë njerë. Prit! Rejen fët, që ashtë? Thank you. Uu, no, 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 Dhe është Qera herë zgurë të taj ma Thank you. Qe qe, dëllë në thonë një
Pane to. Një është knock edhe 2 janë. 2 janë knock edhe 1 është. Jo be, jo. Pasha zoti nuk ka në regull kjo loj. Dëja kom nuk, ik. O, hajde mire një heal, hajde. No, Musa, a shkojt e shki jarde? Po, vesht heal nga shpejt. Po, qartë nuk me kom bo pasha lojnë, po. Ten ma gjupa vërë. Po, që kam fty njerëz dhe. Do kam fty njerëz dhe. E shpia, a pes në këtë. A pes këtë qyna. Pa tret. Do menu që është 3-4 ishin konë qëta 2 noka. Edhe... A këtë dënë. Tu pa një adhë të rujë, po, të në gjithë. Okej. Veç bu me më së në gjithë se omë një e kime. E ka po në gjerë në eko. Me i ka për mua, s'o është problem, po jo, be. Jo, be, se s'e qenë të fort. Jo, be, s'arte e gore. Unë dollë pipi shpijë saj qetri, se këti i në kësha të të katër, dytë. Pasha zotë. A erda? A nërë. O, valaj, unë e për unë apë e bu me për i të të. Shkallë për ri. Op, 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 op. Maaa... Ndok e një! Jo be, gabova, ej! Shtë një bombën! Aaa... I në gjithëm. Musukët! Musukët, hajdi qëmë! Bravo be, pasha lojnë. Poshtë. Poshtë, ashtë poshtë. Gjegji, bravo be. Kishë më së goçti. Ska një kjo. Vesh një ka ik. A i ke loot në një? Po dhe? Po është është. Qërë mëre? Ej, më finishe muti. Ndo, së të kako edhe veç finishing. Bravo. Ej, ve. Jo, mos e a fot më rau, bur. Joja, slojën. Pasha zotin. Të ka dherë të e pun. Tra të veç, ljubu të ve. Po i shkon shtrit në onën. A, po. E i vartë beti. Po qeve që da njërë të allo, veç njërë. Po e dhone për qëta, ve. Bomber. Ka fua, dhe katonore, katonore kom qëtu për që ta po altim për njif, ka se në vejti vlavi, tha, vete e një. Ja, vete për i gara.
Pasha zotin va. E goni një Aliusha. A djala është ai. Ka Zeus ja. Po. Bye botës dhe me lutë vash. Këno të bëja rusha kështu, pasha zotin. I mira jurt. O, zot, o, zot. Mera orman, hajde mas. Rëj që të tëtë? Për masë e ku është, Tony ku, ku Tony, së s'pedi. Okej. Qara për e pikja të unit ashtë të mdojtë. Që ata mas ti. Dhe shpa di i mare borë. Ku t'ja të qëtoj? Hajë. Të dhëtë Karaqeves a, apo kjeri? Ja, të dhëtë i natë Karaqeves. A. Po, po. Se për një latë jo i ljopë. Lenjoni i një të dhëtë? Ja, tjetër mbja, më nën e faz liju. Ky se lish dhe është. Po telefon bëja më kone e vlatë. E ty pa që në i kajtë je? Kam për... Kam dhëmë për tike pa shatë malë një zotë, kam dhëmë telefon jam. Ladove, në fërë, këni zonë në herë. Ladove s'po mërë që. Po po që. Që në jafër zhjë që është. Po po që. Të original pje. Qka është e? Original ju i birë në slytje të qka. A së mdut me e pa që burë muë se se kam në grafikën për ashtë. Kur të androj grafikën në kësë vetë. Unë në GTX e kam hala. Po, gjë kam ardhë. Mirë e birë, shkurt veç që janë në javë. Pa një një ma mirë një javë se eqë, për që janë. Në valë që për ka përcenë që janë, ka në redë së të rrjetë dhe ditë nuk të rrjetë. Këshere be birë, kejtë zi mapa ma që të ka be burë, shka me këshyrëve, shka me lybe këtë lojë. Kejtë zi me që të ka mapët. Se di asve që e kam. Auto e kam birë, auto. I need a weapon. E për peli që ta po dalën e se kështë ja rrasë gjumë po. Po vala. Shme bu. Ok, asë kime ka me lujta qka. Mërdita, jene të e priti kana? Jo, be brud. Jo, le t'hin, kush është. Pa një shëqë jo, ti ba. Muli. Palun me muli. Pa gjë muli, ja. I sigur ta. Pa, i sigur ta 100% a i mëstani. Pa që gjë, ja. Po te? O brud, po kalzaj me... Kalzaj me minzi e kina bua kontin, edhe me nam shel, vesh me lon kejt. Jo, jo, që pas jo më rëbim. Isha da si bua të kura e sene. Po... Jo, jo, pe di jo ne, që s'ka ama, se njof ta njerë kushe. Ama kaja e nga, me i me lujt me kënd mosin, në gjatë pare kam shtin ta. Mulli, po thot, trot, verën, në konti kam shtin, e që shmi lujt në hak. Pa qasht... Po, da i qasht kushtin dhe vetë. Ah, no. Prit po më dhajmë. Thot nuk kam akon 5 euro me ime hak. Ti vej si këfarti. Jo, o brud, po se pata për ata, ma e din shumë mirë që hinë dhe ako, ko. Po jo, dhe mu më ka rras për streambe të burë qështu, o bro, ban me lukë. Pa, shalom, po, hajde hak, boba. Po, bala. Po, e, pa. Zbote, e, po. Jo, be, pa të njef ke kjo, pa të njef ka kjo ati, o mëll. Jo, njef. Ani të pëj pëse s'të kam follow, ve kum po në TikTok. Qysh? Ani të pëj pëse nuk të kam follow. Kësa ardite ve mirë? E, në mi ka djemë. Opa, okej. Ua, erdhën tjertë, bro. Eruja, Toni. Ishtë nukëna se shkoj direkt finish. Erdhëm, e 200 metra. Ua, qene një off. Zoti madhë. Full open më ka gjujt, dikon një apiqek nej, dikon ka gjujt.
Vim do këtë ke bota mo enemiko të recalli. Që me bagi kua? Po pa shazote. Bagi e që di? Ta një edhe qëtu i ki dë. Ua se kam ndreqë këta mara. Grafika dhe këta se kam ndreqën këtë farë. Dhe bëjën e ma usit për shosë se më paro këni mjë. Pa që në edhe te paske perfekta konti na. Që ato shka i posh. Që do janë? Ka shku me pshu? Hajde, po kjerë ka po më dhe shkojnë bosh më shpej. Hajde, hajde përshkojnë gejtë. Hajde më shpej më suvano, bro. Qo, qo, më sënal. Nalt ka shku me pshu. Bosh nga nga jashtë! Kak si bosh? Por me a tjetëri? A nje kishë sot pare finishe se pëtja. A pa më shumë kanë qitë në tokë? Bu me kam shqiru i pokerë. Milisekondi më kanë qitë në tokë. Qatë shpejt ha, po po. Thank you. Se do shprejt mol. M4. Se do shbir prejt hin me këta gjenë sone po talë mas qësajnë. Tani, haki M4. Po ka M4 ardhet. Qe qëtë tani? Jo. Mark the location. Fale pe ban mulli se po ikë se kanë allon pun. Okej, thamderis. Fale ban edhe te. Qysh do sh mol vir. Edhe ty po të bëjnë falë mëllë. Hajde birë të duaj gjithë. Qa qa. Pjerja babes. A e keni marrë dropin, shë e keni qëjtë? Tonë grafikën e keqe basna. Bro, problemi nuk atë e grafika, problemi atë e internet, te ki farë mu të TikTok, se kur për një live në trova, e ti farë rezolucioni. E farë pastërtia. Po dibe ka me shku o burë. Do një më në trovës më hen, ha? O, ta, hëm. Jolla, e kam drejtë rezolucionin perfekt, zdi e ke pashe e kam bo. Në TikTok, ha? Në trovë, kef me këshyrë pashe zotë. Ja, në trovë, allo të one, valla që ashtë pashe shumë. Po s'kam hima. Shumë mirë. Trova për ti më nësën kejtë të vurë, TikTok i kur gjatë që kjera. Pede po. Trova për ti më nësën dhe në gjyra, për ti më nësën me janë rrugë. Ljumat e vërë jam shumë lovë jam. Lovë? A ka e një mija? Jo, ma që fartë. A, kina pëm dekë se njërë 0 kila, 0 demojqë. Një, jepë allo gjashtu. A, mili. Arditi të tuj që aki ju më trova për të të kujta. Jo, thuj, kësë ardë një, thuj kujtës. Kësë ardë një, kujto se ja ka rrës banës, zdi që ta. E më kam fladit, kujto se t'ishtë të një. Po ka të një? E, që është të rrëla. Ta ka menë nësë mi lutë, asë kur gjë. Në hongë që në në qëta më bo, kur mos ka me hi pasha zotin. Jo, më le borë. Gjem, gjeni një kështë janë. E, sërëshë. Nesër kështë me të këshirë mi.
Pa që e napi, da men, atë të krim pun të ratë të tre coins, ha? A coin atë i krim? Që që? A po mor me të shku. Ok. A po jo krim pun jo vete shka djem. Se bo e shpnu ma mdojnë, më bje, ku që që dhe? E po, drop mi një zes, pro tabli një skok. Që një së të nëmë, brudem. Ju këtu me kalasha, na knej me real kalasha të përbal. Unë ju knej, pse ku jeti me real kalasha të përbal, me lek. Ti në Izrael, në Palestinë, si e betë qikë, shkaj të polë. Bore, në Bruxelles, dy i kanë mytë, njani ka dalë me kalash. E, nëmi! Kodra. Kodra. Mos jep dalë vesh pi poshtet. Shkoj kresh, shkoj kresh. Jo, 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 të një ose kalla këto. Tjerë? Halo, ka kodra? DBS Turkish që të po. Ka shkru me fitu qëta me 0 kila e me të kënoa që kejt. Ma be. O, piknej, të toni. Pon kaverë. Prit smok që ti. Po kaverë, e nësa ty. Mos e lesh me ardhë. Jo. Ska shantë. Quta, quk. Bravo be, toni. Bravo be. Bravo be këta kastraveca be. Bravo be. Oj në gjitë jelaj bablo oki. Në gjëtëm tënë, pështumë qëtaj here. Ju ka nërë mbrapa? Në ka nërë mbrapa e për pare, në të në andjen. A ki smoke, moshe smoke venin? Njo ve që bata e gjujta. Ua ku ku. Që që është, që une? Bravo. Ik se kjerën e plasin. Bravo. Bravo GG shko që ka ki, po merë kile. Eh, kas. Vartu të këmu isha në i skopa nësër, opa. Me na falve burra, pa shami bo. Ja, më po ke loja. Vesht hila. Ish më së gotë të ne. Më së gotë. Ja, mërë po. Tash po rrisi tërqit të ne, po dhe qëtu e po ta problem. Mashin ka pasë që këtë shenë e gjitho. I nati. Me kjerë. Ka lartë. O, hetë që ato pasha zotin i rëktu. Ku është? Mark the location. Një këmë kua pëllone. E mele mele i keqët në shpyrët. Mësë këtë tëni? Për njës në, a anja? Jo, dy janë tëni. Mësë këtë, brava be. Kje bum? Skom. O, pa qëna, fajnderi të uva blok. Të më fajnderit. Dy vetë janë, e ka pështu.
GG.